Nëse këta njerëzit bëjnë marrëveshje, kjo marrëveshje nuk ka filluar tani, ka filluar me 13 tetor. Ditën që ne e shkarkuam zotin Bardhi nga antar, nga sekretari përgjithshëm, nga antar, nga kryetari i grupit parlamentar për demokratike, nga deputet, nga antar i partisë, zonja Nikola vazhdon ta konsideron kryetarin e grupit parlamentar për demokratike. Kush është më lart, partia apo grupi? Të grupi është i partisë apo partia është e grupit? Se kjo është pyetja që duhet të sqarojmë. Nëse grupi parlamentar është i partisë demokratike, do të thotë që në hierarkinë vendimarrëse grupi është poshtë partisë, të poshtë strukturave të partisë. Nëse grupi është mbi partinë, atëherë nuk është më grupi parlamentar i Partisë Demokratike, por është Partia Demokratike e grupit parlamentar zotit Bardhi e tjerë e tjerë. Nëse ndjecim në logjikën normale, grupi parlamentar i takon partisë sepse këta janë njerëz që kanë dalë me votat e Partisë Demokratike. Askush prej tyre nuk ka dalë kandidat i pavarur. Dhe sa kohë janë prej votave të Partisë Demokratike, duhet ndjekin në emër Partisë Demokratike flasin ata si demokrat, si deputet, si antar grupi parlamentar të partisë. Prisni edhe pak do flasin edhe Rama në emër PD-s. Sepse nuk kanë një kufizim moral dhe ligjor këtu. Kush do mund të flasin emër të PD-s? Partia Demokratike është entitet juridik. Unë nesër do qohem do them dhe jam kryetari i Partisë Socialiste. Do ma pranoni jo? Jo, s'do ma pranoni. Po pse nuk ma pranoni? Se ka një shkak se më s'pa pranoni. Ose nesër qohem mund dhe mbledh një kuvend me 10 një vetë dhe ndroj kryetarin e Partisë Socialiste. Se kështu ka ndodhur këtu. Kjo gjë po ndodh në Shqipëri. Ton kush do mund të bëjë një kuvend, mblidhet zoti Rama nesër, bën një grup parlamentar të ndryshëm dhe thotë, i thotë gjithë deputetët futni një grup parlamentar i Partisë Demokratike dhe vendos se të ketë dhe ai të marrë dhe kryetarin e grupit parlamentar. Jo se nuk e ka marrë sot që flasim. Çështja është që në vijën në logjikën politike partitë qëndrojnë mbi grupet parlamentare dhe grupet duhet i bindën partive. Tashi këtu jemi në një pikë në cilën luhet një lojë shumë e madhe, ndërmjet zotit Bardhi, zotit Berisha, zotit Rama, gjithë janë bashkë dhe mbajnë, njëri mban peng të qenit lideri i opozitës dhe kryetari i Partisë Demokratike, se kështu është, është i vetë deklaruar. Nuk ka asnjë akt ligjor që e bën tillë, por është i vetë deklaruar. Zoti Bardhi me zonja Nikola mbajnë peng çështën e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe zoti Rama, zoti Bardhi, zonja Nikola, zoti Çuçi mbajnë peng reformës zgjedhore dhe bashkë me të gjithë popullin shqiptar. E kuptoj. Faleminderit që ishit me mua në studio, punë të mbarë në vazhdim.